nga Parisi, ke bërë një editorial një ditë apo brenda ditës, mos gaboj, pasi ke lexuar edhe shkrimin e Zotit Edi Rama në Le Monde, në të cilin le të themi ai referohej zgjedhjes së tij për të vjuar me shëmbjen e teatrit kombëtar. Ke qenë jashtëzakonisht kritik dhe e ke lexuar si një sjellje të Zotit Rama që bëhet për të targetuar le të themi zhvillimet politike së brendshme më shumë se sa për të bindur një publik francez. Në fakt, sipas teje çfarë po ndodh? Ti je një publikun francez, je publik francez, ti jeton prej vitit 1990 në atë vend, je shqiptaro-francez le të themi. Çfarë ishte kjo përpjekje e Zotit Rama? Jo, nuk u futa në kokën e Edi Ramës kur e bëri atë shkrim, sepse Edi Rama e pa që ajo që i bëri me teatrin krijoi një val tsunami nga në gjithë planetin. Ishte lajmi kryesor, shumë një agjenci lajmësh, sepse në kohë pandemie të kesh kohë të merresh me një ndërtesë teatri ishte diçka e turshme dhe e pakuptueshme, sidomos në katër njerëz. Pra nuk analizova Edi Ramën. Po. Analizova atë që thotë tu, jetoj në Francë për shumë vitesh, se si një lexues francez mund ta logjikonte, ta arsyetonte këtë shkrim me kodet e tija. Dhe filluja rrath parë me sulmin e Ramës ndaj opozitës, gjë që në Francë nuk shkon fare. Një politikan, për më tepër një drejtues, e ka në Francë shtabu, nuk mund të kritikoj opozitën jashtë vendit. Është e paimagjinueshme. Aty fillonte shkrimin me pikë me humbje pikësh. Pastaj pikë tjetër ishin këto që ai mundohej të arsyetonte që ishte një ndërtesë e vjetër, e përkohshme, për pushtues italian. Të gjitha këto janë argumente që në Francë jo se kuptojmë, por mund ta marrim për budallase sepse pikërisht shumë ndërtesa këto janë në shkrim. Me vlera monumentale për Francë janë ndërtesa të bëra në mënyrë të përkohshme, kulla Eiffel, pallati i madh ekspozitave, pallati i Trocaderos. Domethënë ti japësh një argument kaq të çmend do thojnë në thojza, është e pa mendoj se ka bërë një shkrim pa edhe një francezi ta lexonte dhe bëri gabim sepse shkrimi i ka shkuar për vitin fare kot dhe më tepër që ka përfortuar tek lexuesi atë ide, atë informacion që është përhapur që ky person politikan ka tendenca autoritariste, po që nuk shokon shumë sepse kështu është Ballkani, kështu është Vučić, kështu është Rama, kështu është